Të nderuar shikues, u rikthyem në studio për të vazhduar më tutje me rjedhën e misionit dhe vazhdojmë do me thënë të informohemi në lidhje me gjendjen e përgjithshme dhe me atë se qëfar ka ndodhur mbrëm në spitalin modular në qendrën COVID këtu në Tetov, por pak do të ndryshojmë informacion tani, do të kalëm në pjesën e personalitetit të ditës për të folur kështu pak edhe për arsimin edhe për mësimin dhe të flasim për afatet e regjistrimit në fakultetin filologjik këtu në Universitetin e Tetovës, njëkohësisht edhe për veprimtarinë dhe funksionimin e këtij fakulteti, mësimin, mënyrat e mësimit, do të jetë mësimi virtuel apo do të thënë nga distanca apo do të jetë me prezencë fizike dhe për shumë informacione të tjera sepse ka shumë maturant, por edhe student të cilët duan më tepër informacion në lidhje me këtë drejtim dhe dëshirojnë të regjistrohen në këtë drejtim. Ne kemi nderin, kënaqësinë dhe privilegjin që sërish na nderojmë me prezencën e ti, vetë dekani i Fakultetit Filologjik në Universitetin e Tetovës, profesor doktor Berton Sulejmani. Përshëndetje profesor dhe mirë se na erdhët. Fillimisht më vjen shumë keq që pikërisht ditën e sotme do të duheshte që ishit ju domethënë në agjendën e të ftuarve në emisionin ton në një ditë që është tragjedi për Tetovën, por megjithatë dhe ju veprimtarinë tuaj e ushtroni domethënë në Universitetin e Tetovës, në qytetin e Tetovës, kështu që fillimisht faleminderit që keni pranuar ftesën edhe në këtë gjendje të jashtëzakonshme. Sigurisht që mbrëm nuk kemi fjetur edhe ne në Shkup edhe gjithë qytetet e tjera shqiptare, por edhe më gjërë. Dhe natyrisht që ndajmë dhembjen me tetovarët. Shfrytëzoj rastin që në emrin tim dhe në emrin e gjithë stafit akademik dhe gjithë studentëve të Fakultetit Filologjisë të shprejmë ngushëllimet e sinqerta gjithë familjarëve dhe të plagosurve të dëshirojmë shërim të sa më të shpejtë. Kjo ngjarje tragjike që ndodhi mbrëm në njësinë modulare COVID-19 të spitalit të Tetovës, na tronditi shumë, të shpresojmë që të ketë sa më pak dëme dhe të atë i kalojmë sa më shpejtë dhe familjarëve vërtetë të dëshirojmë që ta te i kalojnë disi këtë ngjarje vërtet shumë të rëndë për të gjithë ne. Faleminderit shumë, profesor. Profesor, të flasim tani për temën për cilën dhe jeni kompetent dhe më i thirrur. Si funksionon fillimisht Fakulteti Filologjik në Universitetin e Tetovës? Po, Fakulteti Filologjisë, më thonë, organizon studimet të tri cikleve të studimit. Kemi ciklin e parë, të dytë dhe të tretë. Sigurisht që në ciklin e parë të studimeve, fakulteti ju numëron gjithsej 5 programet studimit, duke filluar nga gjuhë dhe letërsi shqipe, flas për gjitha drejtimet janë arsimore, gjuhë dhe letërsi angleze, gjuhë dhe letërsi gjermane, dhe kemi gjuhë dhe letërsi maqedonase, dhe kemi një filologji romane, ta quajmë një program të studimit, i cili në vete përmban ose ngërthen 2-9 programe, gjuhë dhe letërsi italiane dhe gjuhë dhe letërsi franke. Ndërsa në ciklin e dytë kuptohet që numri i madh i gjithë këtyre programeve studimit, të cilat i përmenda pak më herët, organizojmë edhe studimet ciklit dytë ose siç janë të njohura ndryshe si studimet e magjistraturës, ndërsa edhe në ciklin e tretë fakulteti ynë organizon organizon studime vetëm për programin e studimit të gjermanistikës. Do të thonë vetëm gjuhë dhe letërsi gjermane, tani për tani. Jemi duke u përpjekur që të akreditojmë edhe programe të tjera, flas për ciklin e tretë. A kemi, profesor, ndonjë risi këtë vit në lidhje me akreditimin e cikleve apo e programeve studimore? Po, ne, si njësi e universitetet, po dhe gjitha universitetet në vendin tonë, po besoj edhe në vendet tjera, jemi të obliguar që çdo 5 vjet të riakreditojmë programet e njëjta ose eventualisht të akreditojmë programet të reja. Kuptohet që gjatë këtyre 5 vjetëve të cilat kanë kaluar në Universitetin e Tetovës, sepse akreditimi fundit i fakultetit tonë ka qenë i vitit 2013, kemi arritur që ne, që nga viti kaluar kalendarik, flas për vitin e fundit akademik 2020-2021, me gjithë shefat e programeve studimit, me prodekanën për arsim, po edhe gjithë pedagogët e Fakultetit Filologjisë, kemi arritur që të bëjmë disa ndryshime
ku kemi pasur të nevojshme dhe të arsyshme për të shtuar, për të hjekur ndo një landë, varsisht se çfarë kërkon edhe tregu i punës. Dhe kemi bërë një punë shumë mirë dhe dua t'ju njoftoj edhe juve dhe gjithë opinionin se Fakulteti i Filologjisë ka të riakredituara të gjitha programet e studimit të cilat kanë qenë aktuale, dikur, sot dhe besoj që do të vazhdojnë edhe nesër. Por ajo që është e reja, duhet ju njoftoj se ne kemi akredituar edhe programet të reja të studimit. Flas për ciklin e dytë studimeve, sepse cikli i parë i studimeve në fakultetin tonë është 4 vjeçar, pra vitet e studimit janë 4 vjeçar dhe studentët marrin 240 kredi. Dhe cikli i dytë, ato të magjistraturës, gjerë tani kemi pasur vetëm një vjeçare, ashtu si që kërkon edhe sistemi ose procesi i Bolonjës, ku studenti arrin të marrë vetëm 60 kredi. Dhe pasit që të mbaroj edhe ciklin e dytë, ai vetëm më në një farë mënyre merë diplomën për magjister i fushës për kacë, qofti gjuhës shqipe, letërsisë, shqipe, angleze, gjermane, këshu me ra. Dhe gjithate, ne e pam të arsyshme se disa universitete këtu afër që i kemi, në Tetovë, po dhe në Kosovë, disa universitete dhe kolegje private, organizojnë studime 3 vjeqare, ku studentët marrin vetëm 180 kredi. Dhe kishim interesim të madhë studentëve si nga vendi dhe nga rajoni, që të vinë dhe interesoshin që të studiojnë, po kërkonin studime ciklit 2, ku janë 2 vjeqare, pra 120 kredi. Dhe ne arritëm që këtë vit, programi i studimit gjuhë dhe letërsi angleze, sepse disa programi janë 3 vjeqare, gjuhë dhe letërsi shqipe, maqedonëse, ku do që shkohet dhe studiojt, janë 4 vjeqare, si në Prishtinë, Shkupi, këshu me radhë. Dhe arritëm që edhe gjuhë angleze, edhe letërsi angleze dhe metodika e gjuhës angleze të akreditojnë për herë të parë të reja si studime edhe 2 vjeqare. Pra, u studenti pasi të mbaroj, do të marrë diplom me 120 kredi. Por, risia tjetër është edhe ajo se në programin e studime gjuhë dhe letërsi shqipe, krahas programit gjuhë shqipe ose magjistri gjuhës shqipe dhe magjistri letërsisë shqipe, kemi arritur që ta akreditojmë edhe një program të ri studimit i cili me një farë mënyre studente do të marrë diplomën si magjistër i mësimdhënies së gjuhës dhe letërsisë shqipe. Do të thonë do ta marrë një farë diplome të tillë i metodikës së mësimdhënies dhe mësimdhënies së gjuhës dhe letërsisë shqipe. Njëjtën gjë e kemi bërë edhe te programi studimit të gjuhës gjermane, aty krahas ciklit parë, ciklit dytë që kemi magjistri i gjuhës gjermane, aty kemi akredituar një program të ri, metodika e gjuhës gjermane. Ma thonë, kemi bërë të tillë dhe kemi metodikën e gjuhës frënge, thonë si një program i cili i ofrohet atyre të cilët dëshirojnë të studiojnë. Me këtë dua t'ju bëj me dije se çfarë janë këto programe të reja, krahas atyre që e kuptojnë ata që studiojnë 2 vjeçare dhe 1 vjeçare, por ata të cilët kanë mbaruar studimet 4 vjeçare dhe janë të punësuar në përshkollat fillore ose në përshkollat e ciklit parauniversitar, e kanë mundësinë që nëse kanë vendosur që vetëm të mbesin aty dhe të vazhdojnë veprimtarinë e tyre, mund të regjistrojnë studimet e ciklit 2, të cilat i përmenda metodika e gjuhës dhe letërsisë shqipe dhe metodika e gjuhës angleze dhe metodika e gjuhës gjermane, me cilën ata do të marrin plus 60 kredi, të cilat do t'ju nevojiten për karrierën e tyre të më të tjeshme. Dhe profesor, kjo është për studentët të cilët tani do të startojnë në vitin e parë të studimeve, po, kurse për studentët që tani më janë viti 2-ti, 3-ti do të vazhdojnë me procedurën e vjetër. Po, ata vazhdojnë domethënë me programin e vjetër, domethënë me akreditimin e vjetër, ndryshe thonë, ndërsa studimet ata studentët që regjistrohen për herë të parë në vitin e parë, vetëm më startojnë me akreditimin e ri. Përmendëm regjistrimin, profesor, a mund të na flisni pak për afatet e regjistrimit këtë vit, meqense afati i parë kam përshtypjen tani është ka kaluar, por në afatin e dytë. Po, afati i parë vetë kaloi, thonë ishte prej 1 deri me 4 shtator organizuar, do thonë afati i parë i studimeve. Afati i dytë i studimeve, mendoj afati i dytë i regjistrimeve do duhet të jetë
nga 14 deri në 17 shtator, dhe afati tret është 27-28 shtator, që të thosë dikon brenda këti muaj kemi edhe dy afate të regjistrimit, ku dhe gjitha ta cilet janë të interesuar që të regjistrohen në fakultetin e filologjisë, do duhet që vazhdimisht mendoj ne që nga fillimi edhe gjatë pushimit verës e kemi pasur aktive dhe verzionin elektronik të aplikimit të studentve, ma dje me një farë mënyre edhe për shkak gjendjes dhe situatës epidemiologjike në vend dhe në rajon, shumë student tanë aplikimin e kam bërë në përmjet internetet ose online që ndryshe njohim, dhe vazhdojnë të bëjnë të tjilë, ndërsa dërzimi dokumenteve do tjetë data të cilat i përmenda. Pasit i të plotsoj atë verzionin elektronik gjitha ta maturant të cilat duan që të vazhdojnë studimet e tyre në Universitetin e Tetovës, data që i përmenda, ata pasaj mund t'i sillin dokumentet e nevojshme për të bërë regjistrimin në programet e studimit të universitetit tonë. Ndërkaj, profesor, cili drejtim ka më tepër interesim nga në studenteve për të studuar? Keni ndonjë lloj statistike të tilla? Po, sigurisht që kemi. Duhet ta përmendem edhe një gjë se në përgjithësi, Fakulteti i Filologjisë, të gjitha ato pritshmëritë e veta që i ka pasur edhe vitin e kaluar akademik, edhe këtë vit akademik, besoj që do t'i arrim, por nuk besoj që do t'i tejkalojmë, sepse si që dim, vetëm më është bërë një dukuri vetëm e cila po bisedohet jo vetëm te ne, por edhe në shumë universitete serioze në vendin e rajon, se dita ditës numri i studentëve po bie, por jo besoj që për fajin e organizimit të fakulteteve, universiteteve, po për arsye të ndryshme, qofshin ato të migrimit të popullatës, qofshin edhe arsye të tjera, por unë kujtoj që kjo e fundit, kjo migrimi i popullatës e bën të veten. Dhe për atë arsye, pyetja ishte domethënë që cili drejtim ka më tepër interesim? Po, domethënë për atë arsye ne kemi bërë një farë statistike të afatit parë të regjistrimit dhe viteve të fundit, këto 2-3 vjetët e fundit, programi studimor i gjuhës dhe letërsisë gjermane po prin me numrin e interesuarve, domethënë numrin e studentëve që regjistrohen më tepër. Aty së bashkë, thuaj se me një diferencë shumë të vogël, është programi studimi gjuhë dhe letërsi angleze, pasaj gjuhë letërsi shqipe, maqedonase dhe këto frënge dhe italiane, pak interesimi është edhe më i dobët. Nësa gjuhë gjermane, këto 2-3 vjetët e fundit, po prinë me numërën e studentëve. Për me të tha që jeni të kënaqur, besoj, me studentët të cilët studiojnë në këto drejtime, në këto programe të cilët ju i keni. Po, sigurisht, jemi të kënaqur. Edhe pse kemi, për shembull, lëkundje të numrit të studentëve, sërish, ka interesim? Ka interesim, po, sigurisht që ka. Nuk është ai interesimi, ndoshta si ka qenë para 10 vjetëve, kur ishte, dhe më thonë, interesimi shumë më i madhë, por jemi të kënaqur. Po, i përmendët edhe faktorët të cilët kanë ndikuar. Po, ato faktorë, dhe më thonë, ne nuk mund t'i ndryshojmë tani për tani. Por ne punojmë, vinë studentë të mirë dhe vazhdojmë me regjistrime si që kemi vazhduar çdo vjetë. Përsa i përket fillimit të vidit akademik, profesor, keni ndonjë informatë se do të fillohet në mënyrë nga distanca, do të bëhet online, apo do të bëhet me prezencë fizike? Më thanë, si që dini dhe Ministria Arsimit, tani për tani vendosi që arsimi para universitar të filloj me prezencë fizike, me përjashtim të disa qyteteve që kërkuan të shtynë një 2-3 javë. Ende nuk ka ndonjë vendim zyrtar se si do të filloj viti akademik, por dua t'ju bëj me dije se ne si universitet, por edhe si Fakulteti Filologjisë, jemi të gatshëm që t'i presim studentët ta në auditorët e Fakultetit Filologjisë, sepse e dini shumë mirë se kemi auditore të reja, kemi auditore të mëdha, dhe ne jemi të gatshëm që t'fillojmë edhe me prezencë fizike nëse eventualisht nuk merë ndonjë vendim Ministria e Arsimit si që mori vitin e kaluar akademiku ndërprenë. Por, nga nga tjetër, ne vetëm edhe në fillim kërë u balafaquam me mësimin në përmjet internetet dhe mësimit online, ne arritëm që të realizojmë gjitha ato ligjërata dhe ushtrimet të para për të gjitha programet e studimit, që dhe thotë se ne jemi të gatshëm që nëse është e nevojshme të fillojmë edhe me
në përmjet mësimet online. Pa. Përse përket stafit, profesor stafit akademik në fakultetin, ku dhe ju jeni dekan, do me thënë, është i kompletuar besoj stafi me profesor të, me tituj që duhet t'i kenë, sigurisht edhe studentët që kanë përshtypjen ka mesatarët lartë, përfundojnë studimet dhe ndalen automatikisht si asistent të ri për faktin që kanë mesatarët e lartë. Po, është i kompletuar stafi akademik? Po, thuaj se jemi të kompletuar, do thënë, unë them dikun, mbi 80% jemi të kompletuar, dikun më shumë, dhe një katedër, dikun më pak. Do atë jo bëjmë e dije se ne gjatë kohës edhe tani që po dheqëm fakultetin e filologjisë, kemi pranuar një numër të profesorëve të rinjë, cilët janë pjesë e katedrave ndryshme, gjermanistikës, anglishtës, shqipës, e kështu me radhë, por e mira është që këto vitet e fundit, edhe para se unë të isha dekan, po edhe tani, është bërë një praktikë shumë e mirë në fakultetin tonë, po besoj edhe në nivel të universitetit, që të ndalen dhe të ketë të drejtë profesori i lëndës, të ndalë studentët më të mirë dhe më të dalluar, të cilët janë treguar gjatë atyre 4 vjetëve të studimit. Ashtu është rasti edhe në fakultetin tonë, në të gjitha katedrat, kemi arritur që të ndalim në fillim si demonstratorë, ashtu quhen ata, derisa të mbarojnë masterin ose magjistraturën, dhe pastaj të pranohen edhe të rregull. Me një farë mënyre, Fakulteti i Filologjisë sot është krenar, sepse në rrethin e ose në kuadër të këshillit mësimor shkencor të fakultetit, ne kemi që nga profesorët me thirrje akademike docent e gjerë në ata profesor in ordinar, thirrjen më të lartë akademike që i takon botës akademike. Profesor, ata maturantë që dëshirojnë të regjistrohen në këto drejtime që më herët i përmendam, do të thonë çfarë duhet të kenë parasysh? Sigurisht që duhet të kenë sukses gjatë shkollës së mesme, por megjithatë edhe një lloj dëshire dhe vullneti për të studiuar këtë drejtim. Po sigurisht, ata besoj që edhe vetëse më kanë vendosur ata se ku do të studiojnë, si do të studiojnë, po për gjithë ata të cilët ndoshta nuk kanë pasur fatin që të regjistrohen në drejtime të cilat kanë dëshiruar, ndoshta për shkak të konkurrencës së madhe ose për shkak të moskalimit të pragut të pikëve ose ta quajmë provimeve pranuese varësisht nga cilat drejtime, unë u bëj thirrje se në Fakultetin e Filologjisë ata mund të regjistrojnë drejtimet arsimore të programeve studimit gjuhë letërsi shqipe, gjuhë letërsi angleze, gjuhë letërsi gjermane, gjuhë letërsi maqedonase dhe gjuhë letërsi italiane e franke. Çfarë do thotë kjo? Ne ofrojmë studime 4 vjeçare këtyre studentëve dhe pas mbarimit të studimeve sigurisht që ata në rend të parë mund të punojnë në profesionin ose ta quajmë në misionin e një arsimdashëse si që është puna e mësimdhënësit në ciklin para universitar, por me kalimin e kohës, pse jo edhe në atë universitar, mund të jenë arsimtar dhe profesor të arshëm të lëndëve të cilët i përmenda, por krahas këtyre këtij profesioni kryesor për cilën ne përgatisim kuadër, ne kuadri ynë ka arritur që të punësohet edhe në drejtime të ndryshme, qoftë si përkthyes i anglishtes në shqip ose anasjeltas, gjermanisht shqip dhe anasjeltas, maqedonisht shqip, anasjeltas e cila është sidomos nevojë e kohës, dhe unë shfrytëzoj rastin që të gjithat atë cilët ende nuk kanë arritur që të regjistrojnë, do një program studimit letë urdhërojnë në Fakultetin e Filologjisë, ku vazhdimisht në përmjet në faqen zyrtare të universitetet mund të aplikojnë online, nëse nga 14 deri me 17 shtatorë ata dhe mund t'i dorëzojnë edhe dokumentacionin e nevojshëm për të regjistruar. Profesor, faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Sigurisht që do të dëshironim që në një kohë më të mirë të ju kishim në studiot tona për të folur dhe për shumë suksese dhe për shumë të arriturat të fakultetit tuaj, por uroj që këtë ta bëjmë në një emision të radhës. Faleminderit edhe një herë që edhe sot krahas angazhimeve që kishit dhe krahas gjithë kësaj tragjedie që ka ndodhur, keni ndarë kohë dhe hapësirë për të qenë pjesë e emisionit tonë dhe për të na nderuar. Ju falenderojmë edhe një herë shumë. Faleminderit edhe juve për ftesën. Nderuar shikues, pra ishte kjo pjesa me personalitetin edhe për ditën e sotme, kurse ju vazhdoni të qëndroni me ne, do të bëjmë këtu një shkëputje publicitare dhe rikthehemi në pjesën tjetër.